Këtu kemi një këngëtarën tonë të dashur, Ha, po, Cila Vite Gjensila. Saj, që mori tortat e ditë e lindjes së saj, po ka porositur disë Po, saj, jo vetëm një. ja kishim parasysh shoqet në fakt, më telefonoj, kështu dhe një tortë, tash ju lutem jemi shumë të ngarkuar, tash për Gjensilën, okay, tash po bëjmë për jashtim, se doja ta bëjmë një video për TikTok, se di që ecin këtë gja, edhe si mbaruan punë në fund të ditës, ishte po ditëlindja Gjensilës, më merr një telefon një klient, se marrë shumë në telefon. Po. Po nga kisa tepërt, nuk i pranojmë dot porosit shpesh herë. Mundohemi sa më shumë, po Ta bën aq sa zemra mundet. thuash që Po, s'mundemi dot. ne duam, po nuk e dalim dot. Edhe më tha goca në telefon, çkemi ta dua një tortë të madhe, të lutem shumë, nuk parëm dot më torta, sepse pak më parë më kishte telefonuar shoqja e saj, dhe më tha dua të bëj një tortë të madhe tash për Gjensile, se ditë parë ishim një torta. Edhe gocës që mori telefon në fund, i thash, më fal, po nuk mundemi dot se kemi tortën e Gjensilës për të bërë. Tani. Po Gjensila, më tha. Oh, ishte Gjensila, ve. Po. Edhe ja dorëzova vetë Gjensilës. Aha. Po më lër të them që ishte jashmase shumë e sjellshme. Bra. Bra muhabet me të. Gjensila, ishte gocë, kam pasur të gjeni ju vogël. Po shumë e mirë. Ishte jashmase e sjellshme, bra muhabet me të. Aha. Edhe i tregova që kështu kam punuar që e vogël, kam realizuar tre torta ditë. Yes. Edhe më tha, ishin shumë goca, në fakt, shumë të bukura të gjitha dhe më than, gjithë një dorë trokitje për gocën, aty unë jam shumë emocionuar. Po, vërtet ke bërë torta kryevet, janë shumë të bukura. Shumë faleminderit.